Jag skor på svåla med sig. Det är ungefär dessa varianter. Hon, då var det slutat i fem veta tjär. Det är ungefär varianter så då jag flissar jag med ty. Pa. Som jag mår i Mali. Pa, så. Stani i Razan. Pa. Qëndran. Pa. Qëndran. Pa. E misioni që e kryve. Misioni që e kryve. Ishe mërët, pa. Po nuk hitem, po. Duke nënvizuar të më të rëndësishme. Oke, okay, më të rëndësishme misioni vlajt, ma. Dhe më të kujt një gjë shumë e bukur, po ashtë e qëdiqme. Misioni vlajt, ma. Më duket një gjë shumë e qëdiqme, e bukur dhe e rëndësishme. Misioni vlajt, ma. Se kjo zbulon shumë. Misioni vlajt, ma. Për... Dhe gjëmë, që duhet përfunduar dhe jenë regull. Jam shumë nuk je asë gjën, nuk je kesh në asë këdi limit lojës, pëse është misioni ti. Dhe ke qëndru në linja të vlajt marë. Po. Shumë bukur. Si që a erdi atje, në kajt më një atë. Por përmes i misionit, ti preke, diçka cilën unë e kam shumë të rëndësishme. Ndoshta ndoshta riskove. Pse riskove po? Pse vjen ato po? Po ndoshta unë isha të shmend. Po unë e dija që kjo s'do ndodhte. Ku e di e di? Pse të njoh me unë të njoh, dhe unë e dija që ti nuk do të shmëndesh, siç nuk po të shmëndesh. Dhe po e trajton këtë bisedë. Apo mardhënje tonën, si që mardhënje që kemë në fuqë. Kaq, ju falenderoj për këtë gjë. E, tash, jenë dy pyllja. Pra, dikush tjetër tani sa po zbuloj, që përveç fuqës, e rëndësishme jam dhe unë të këti. Kupton? Se nga kjo që dalin shumë gjëra të tjera. Po, sepse ma ka prek një riu që është i rëndësishme në mëjë. Se mështë të kisha marrë ti. Po, si kur të prekin edhe fuqën edhe mua? Qa ndodhë? Ose vetëm mua dhe jo fuqën. Mund t'a preka fuqin. Dhe t'i di arsye pse e bërë. Përveç atyre që t'thash, mallit, vllajt, dhe asaj që unë jam shumë e lumtur që e shoh dhe e pash te ty ditën sot. Unë jam rregull, pavarësisht se t'i jem siklet. Në mënyrë se si ti po okay. E qas. Kjo është pozitivja. Të marë pozitivën. Po të është pozitiv. S'po e marrë negativë në cilin unë e përmendaj. No, kur? Unë e përmendaj. A më kërkova. Për që më të marrë negative? Si më të këtë i gjë negative të gjë? Po të të regoa, të është ti... Shme tjesë është, dhe gjove. Momentin që s'vola me ty, të ra misioni, në misionin cilin ti. U tani. Tani. Tani, ajde mirë ta në pozë. Në pozë. Që shkjo e putër mirë ta në? Më afrohu më mirë ta në. Dej, asë, dej në vetë.